serb këtu, kum nejt një muj ditë. Nën muj. Po nën muj ditë, po më fal. Këtu janë publike burra, po kupton? Po ai ne pas çu o bre Kadri Veseli. Ai burr, diçka ka bo ma e bre burr. Po ne pas çu bre Kadri Veseli. Po Kadri Veseli ka respekt, kam respekt për atë njeri. Po ne pas çu Kadri Veseli Fatmir Shehullin. Ai është zero kam për mu. Ai s'ekziston mo. S'ekziston mo. Zero. Mos e di, ekziston burr, po. Jo. Që tash ai për Lutfi Hazirin, e ka bo një foto me to. Ja, ka bo edhe me Dautin, ka foto, edhe me ka me mu, ka me... Unë e kom kundërshtu. Vish me ty s'ka se me komandant ta Ti e din shumë mirë. Se një mes ke ardhë ti me bo, nuk ka po qef. Se me mu s'monët ai me bo foto. Je po e ki një, po, jo, s'ka lidhje e bën foto burr. Jo. Pa për foto o shumë pa lidhje që ke pasi sa mirë e ko Musa. Jo, jo, jo. S'ka lidhje, ajo rren me djalë tonë dhe djalë tina. A, jo, a, unë nuk... Qysh guxon djalë jem me nejt me shpion? Me djalë shpionit dhe me një shpion. Unë për shta jem ka luftoj, unë nuk më ka luftoj për veteran, që jo njerëz si, se jem banorë të mitë. Po po thëmë se kesh përdorë bishë qeni, se e ke lonë nonën, fëmin, krejt i ke lonë mi dhe, ka daljerë. Fëmija po, jem nuk ka më nejt me Fatmir Shehullin, nuk ka më nejt as Musa, pse Musa nuk e pengon, mua dikush pengon, shokë jem, që e kum dashtë ma shumë se fëmin tem. E nuk fol me mu, pse s'fol, pse kum po, thonë, ja, na, na, kum thonë kështu, na në sadre, na në vishë shto, të shprej, po. na të shprej, kum thonë kështu. Kanë qenë. 8 vetë, me uniforma të UÇK-s, erdhën e morën kushërinin tem, të shpia, me uniforma, jo UÇK-ja, po. Një muj e gjysë mas lufte, erdhën e morën, e zhdukën njerin. Qysh mëre, unë në Amerikë më konë, qysh mëre, Unë e kum fol një realitet se e din edhe ai ai, e din, nuk po du mu përmen emna kush e din. E tash ti, ata gjenë jonë shumë rahat, jonë veteran, invalid, jonë njerëz si shiten në vlerat e UÇK-së shiten. Unë e thash, njëjtë i shkova te përmendorja heroi kombit. Tash ky liria ka emën tjetër është atje që e ka vra, krejt e din ushtria, 30.000 vetë e din mas pakti, që e ka vra. Une kam, femna që e lajmëru që na ka dhunu, X personi, na ka dhunu. Edhe me conin ka gjë ko, ba? Pse djalë jo, jo, unë ka pa me drejtësinë e Zotit. Ti Më ki bosh mu, edhe Shehollt. Se Shehollt e duhet me hek vet, edhe po, ju po, lapjon, po, e jo më marrë këtu më më thonë mu, mu se e ullë me Fatmirin. Jo, jo, unë e jo. ullë edhe me një shka ullë, edhe mo shka. Së kon luftë, kur e kem zonë. O, ti je në mulli. O, shka, o, bjeshqeni. A e ke ditë se shqiptar. Ti je në mulli. Ti ke drejt. Ai o me blu, ai ti Kush o me blu? Po, po, po. Ai. Ti i ki faje se nuk o du ma lënë Fatmir Shehollin më ana për studio. Po s'mujën e. A, u duft shteti këto me S'mujën se ti unë. E, ja, bazi sa ti e kon shtetin atë ku. E tash ti mos ma lyp. Mos ma lyp emrin po. Veç mos ma lyp emrin ti mu. Po. Unë e thirri njërin. Po. I tham Fatmir Sheholli, më tha ish në studio shkoj. Thash po Hasani, më tha ju, tha besa më e mirë se Hasani është. Po. Vjen dita si të tregoj ty vetmas. Thash më e mirë se Hasani, Fatmir Sheholli. Baca Hasan ma tha një se njerëz janë njerëz janë rrenca, më thonë që s'ka që tash ti ti thuaj besova, e kuj mi besu unë, s'po di. Për Musa Smajlin po folin keq gjinja, po thot Musa, ky s'bën se me Fatmir Shehollin ka nejt. Kush je o berqeni ti? Mu, unë jam në studio, unë jam me ty. Unë jam burrë me ty si je krenaria jeme, si ke edhe bon rezistencë. Po dhe ai kum tha, Kum nejt me Kadri Veselin. Baba jem ka punu në komitet. Në atë kohë, baba, jo, mixha, po. më ka punu në komitet. Baba jem, tha, ka bo... I ka pështu shqiptarët me rrejt. O koni farmagoj, baba po. jem vetë tha, tha, o koni farmagoj, ju bëjke mirë hallkit. Po, tha, tash ty bo mirë hallkit, ma përkujtoj mu,